Në ditën e dytë të vizitës së tij në Kosovë, përfaqësuesi i Bashkimit Evropian për dialogun Kosov-Serbi Miroslav Lajçak është takuar me përfaqësuesit e partive politike. Gjatë takimit me liderin e vetëvendosjes Albin Kurtin, janë pajtuar se pa vetëvendosjen e pa Albin Kurtin nuk mund të ketë marrëveshje të suksesshme, afatgjate dhe të qëndrueshme, thonë deputet të këtij subjekti politik. Pas takimit me Kurtin, Lajçak ka shkruar në Twitter se është e nevojshme që Kosova të flasë me një zë në dialogun e lehtësuar nga BE-ja. Në kuadër të vizitës e tij treditore në Kosovë, përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian në dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, zhvilloi takim me përfaqësuesit e partive politike. Deputetja e vetëvendosjes Fitore Pacolli, e cila ishte pjesë e takimit midis Albin Kurtit dhe Lajçakut, tregoi se përfaqësuesi i Bashkimit Evropian gjatë takimit ishte pajtuar me Kurtin se pa vetëvendosjen dhe Albin Kurtin nuk mund të ketë marrëveshje të qëndrueshme me Serbinë. Ndër më të rëndësishme ajo që mund të theksoj është se të dyja palët u vazhduan që të mbesin kontakt dhe të koordinohemi për hapat e mbështetshëm dhe se nuk mund të ketë dialog dhe marrëveshje të suksesshme, afatgjate dhe qëndrueshme pa përfshirjen e lëvizjes vetëvendosjes, sidomos Albin Kurtit, e cili kjo për shkak të përkrahjes shumë të madhe dhe gjithë një nëritje në branda Kosovës. Por, përfaqësuesi i Bashkimit Evropian Lajçak, në postimin e tij në Twitter, pas takimit që kishte me zyrtarët e vetëvendosjes, ndër të tjera shkruan se çdo marrëveshje duhet të jetë e pranueshme për njerëzit e saj. Fillova ditën e dytë në Kosovë me një diskutim shumë të mirë dhe përcaktues me kreun e vetëvendosjes Albin Kurti. Theksova nevojën që Kosova të flasë me një zë në dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian, që do marrëveshje duhet të jetë e pranueshme për njerëzit e saj. Deputetja e vetëvendosjes Fitore Pacolli insiston se përfaqësuesit e Bashkimit Evropian janë në dieni për mënyrën e zgjedhjes së qeverisë Hoti, të cilën vetëvendosje e quan jo legjitime dhe jo të duhur për ta udhëhequr dialogun. Bashkimi Evropian dhe përfaqësuesi i Bashkimit Evropian e dinë mënyrën se si ka ardhur për pushtet kjo qeveri, prandaj çdo marrëveshje që arrihet nuk pranohet as këtu në Kosovë dhe as nuk ka kredibilitet jashtë Kosovës. Kështu që ajo çfarë është rëndësishmë është që vendi të shkojë sa më shpejt në zgjedhje. Përfaqësuesi i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi zhvilloi takim edhe me kryetarin e LDK-s Isa Mustafa, por Lajçak nuk pranoi të flasë për takimin. Tha se nesër në konferencë për media do të jap detaje për takimet që ka zhvilluar. Lajçak gjatë ditës zhvilloi takim edhe me përfaqësuesit e PDK-s, të AAK-s dhe të Nisme Socialdemokrate. Përfaqësuesi i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak nesër përfundon vizitën e tij në Kosovë. Më pas do të zhvilloj vizitë zyrtare në Serbi. Kryesia e Kuvendit të Kosovës votoi një zëri që të ftoi kryeministrin Abdullah Hoti për të raportuar në kuvend para se të shkojë për takim me Serbinë në Washington. Kryeparlamentarja Vjosa Osmani tha se seanca për raportimin e tij do të caktohet në ditët në vijim. Nga ana tjetër, shefi i grupit parlamentar të vetëvendosjes Recep Selimi tha se me apo pa dashje kryeministri Hoti duhet të raportojë në kuvend. Pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit, kryeparlamentarja Vjosa Osmani tha se kryeministri Hoti duhet të vijë të raportojë në kuvend dhe të debatojë lidhur me qëndrimet e Kosovës që ai do t'i mbajë në Washington. Me vendim unanim të anëtarëve prezent të kryesisë, unë do t'i drejtohem kryeministrit të vendit në mënyrë që ai t'i raportojë kuvendit para se të nisët për Washington. Për takimin e datës 27, duke e pasur gjithë një parasysh rëndësin e çështjes dialogut dhe duke pasur parasysh rolin mbikëqyrës që duhet ta luajë kuvendi dhe po ashtu detyrimin që e ka qeveria që t'i raportoj kuvendit për çështjet e politikës e jashtme. Pra do t'aftojmë kryeministrin që të vijë në kuvend dhe të debatoj dhe të raportoj para deputetve lidhur me qëndrimet që do t'i mbajë Republika e Kosovës. Ndërsa shefi i grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Recep Selimi tha se kryeministri Hoti duhet të ndihet borxhlin ndaj kuvendit të Kosovës, pasi që aty sipas tij edhe duhet të raportojë. Abdullah Hoti ende nuk ka shprehur as më të voglin interes dhe gatshmëri që të vijë të raportojë në kuvendin e Kosovës. Për atë çfarë ai është i gatshëm të raportojë kudo tjetër përveç se këtu. Ka shprehur gatshmëri të diskutojë qoftë në Akademinë e Shkencave, apo në zyën e ti, apo edhe në zyën e presidentit,
po jo në parlamentin e Kosovës. Prandaj nëse në këtë vazhd nuk do të përgjigjet, ne do të shfrytëzojmë që edhe të mbledhim në nënshkrimet për ta sjellur me dashje e padashje në kuvendin e Kosovës zotin Hoti, të cilit për fat keq nuk po mund t'i referohem si kryeminist. Deputeti Selimi foli edhe për ftesën e kryeministrit Avdulla Hoti për takimin e nesër me partitë politike. Ne nuk kemi pse të shkojmë në atë zyre ku është në mënyrë jo legjitime dhe jo legale. Ai duhet kthehet në institucionin legal dhe legjitim, siç është Parlamenti i Kosovës. Prandaj para se ai të na pres në zyrën e tij, e presim ne në seancën e kuvendit. Kryesia e kuvendit gjithashtu mori vendim që të martën të mbahen dy seanca plenare të kuvendit. Njëra është vazhdimi seancës së kaluar, ndërsa në seancën tjetër pos zgjedhjes së komisioneve ad hoc dhe disa bordeve, mund të jetë edhe interpelanca e kryeministrit Hoti e kërkuar nga deputetët e vetëvendosjes lidhur me reciprocitetin, ose për këtë do të caktohet ndonjë datë tjetër. Ndërsa sot, kryeministri Avdulla Hoti ka prezantuar platformën për dialogun me Serbinë para shoqërisë civile. Ai me këtë rast deklaroi se marrëveshja finale ndërmjet Kosovës dhe Serbisë do të bazohet në kushtetutën e Kosovës dhe në bazë të së cilës do të bëhet edhe përfaqësimi i Kosovës në dialog. Hoti theksoi se deklarimet për shkëmbim territorësh dhe ndarjet e Kosovës janë konspiracione irrelevante. Para një audiencë të përbërë nga ambasador të akredituar në Prishtinë përfaqësues të shoqërisë civile dhe një grupi gazetarëve, në një ngjarje të organizuar nga Instituti Demokratik i Kosovës, kryeministri Hoti fillimisht foli për përfaqësimin e Kosovës në dialog dhe pikat kryesore të platformës kosovare. Unë kam mandat që të negocoj mbi bazën e kushtetutës, asnjë mandat tjetër nuk kam. Kushtetuta më jep autorizime të qarta që të udhëhesh këtë proces. Edhe akt gjykimi i gjykatës kushtetuese bën edhe më të qartë në detale e tregon kompetencat e mia në procesin e dialogut, cilat kompetenca as nuk dua as nuk mundem të transferoj te dikush tjetër. As nuk do të lejoj që dikush tjetër të ndërhyjë kompetencat e mia. Po besoj që kjo nuk ka nevojë të thuhet realisht sepse pra shkolla kushtetuta është e qartë, nuk kemi pse të brengosemi për këtë çështje. Parimin mbi cilat ne do ta vendosim këtë proces është e para, integriteti territorial i Kosovës është i panegocueshëm. Unë nuk kam mandat që të hapi këtë temë në procesin e dialogut. E dyta, karakteri unitar i shtetit të Kosovës. Unë nuk kam mandat që të bisedojmë për këtë çështje. Dhe treta, parimi i tretë pra, marrëveshja duhet të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Hoti shtoi se tashmë edhe diplomatë ndërkombëtar janë dakord që dialogu duhet të zhvillohet për njohje reciproke që paraqet ndryshim themelor nga fazat e mëparshme kur dialogu zhvillohej për normalizim të marrëdhënieve. Idet për shkëmbim të territoreve kryeministri i trajtoi si konspiracione irrelevante. Unë nuk jam prej personave që kam marr pjesë më përpara në proceset të dialogut. Pra nuk i di prapaskenat e këtij procesi. Ata që kam kërkuar nga partner ta ndërkombëtar, në ditën e parë që kam marrë detyrën, në telefonatat në Berlin, në Paris, në Bruxelles, edhe në Washington, edhe në tjerë, për në veçantin këto 4 qendra kryesorësh, kam kërkuar si kryeministër të di ku ka arritur procesi. Përgjigja e tyne ka qenë e qartë. Nuk ka arritur askund. Të dy palë do të ulin në tavolinë, si dy shtetet pavarë, dhe do të negocioni për të mërrini marveshje gjithë përfshirjes që duhet shojë tek njoja reciproke. Edhe çka nuk kupton kjo? Nuk kupton të gjitha konspiracionet të ndryshme për harta, për shkëmbime territorave, për mua janë jo relevante. Nuk janë të vërteta. Nuk i dija ka ndodhur as ka ndodhur, por nuk merren parasysh edhe nuk janë pjesë e diskutimeve që do të kemë bashkë me ekipin tim. Në pyetjen e Radio Televizionit 21 për mundësinë e kompromisit nëse nuk preken kushtetuta, territori dhe karakteri unitar i shtetit, Hoti pati qëndrim të prerë. Unë besoj që kompromise që edhe nuk dëshoj të tingëlloj sikur ashpër ose në një po. Sinqerisht, besoj që nuk, në këtë marrëveshje nuk ka kompromis. Kompromisi jonë ka qenë vitin 2008, kushtetuta e Kosovës komplet është kompromis. Mënyra se si funksion aranxhimi kushtetues dhe ligjor i Republikës Kosovës është kompromisi që kemi bërë atëherë për shtetin e Kosovës. Unë po ju them atë që ndjej në proces nga këto komunikimet intenzive që kam pas që dy javë, unë besoj që po shkojmë drejt pikës
kur partnerët ta ndërkombëtar do ta thonë fjalën e tyre. Që sikur ajo që ka ndodhur vitin 2007 me ish presidentin amerikan në Tiranë kur ai pa thënë atëherë, mjaft është mjaft, Kosova duhet jetë e pavarur. Nëse ne sillemi në mënyrë konstruktive si qeveri, si shtet, të unifikuar në qëndrimin tonë, unë besoj që jemi duke shku drejt pikës kur partnerët ndërkombëtar do t'i thonë servis, do na thonë edhe neve sigurisht, po do t'i thonë servis që mjaft është mjaft, duhet ketë njohje reciproke dhe normalizim në mes së dy vendeve. Në këtë konferencë, kryeministri Hoti po ashtu konfirmoi lajmin për themelimin e forumit të liderëve të partive politike parlamentare dhe grupit të ekspertëve në kuadër të zyrës së kryeministrit, organe këto që bashkë me Komisionin Parlamentar për Dialog do të jenë të përfshira në mbikëqyrjen e procesit. Lidhur me rolin e Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian në dialog, kryeministri deklaroi se këto dy pale kompletojnë njëra tjetrën dhe se marrëveshja nuk mund të arrihet e as më pak të zbatohet pa përfshirjen e të dyja palëve. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić reagoi ndaj platformës së kryeministrit Abdulla Hoti për bisedimet me Serbin. Vučić tha se të gjitha 5 kushtet e Hotit janë të papranueshme për Serbin, duke shtuar se as Hoti as Thaçi nuk duhet të vinë në negociata me një platformë të tillë. Ai tha po ashtu se çështja e njohjes së Kosovës nuk do të jetë fare temë diskutimit në takimin e 27 qershorit në shtëpinë e Bardhë. Ndërsa qeveria e Kosovës konfirmoi qëndrimin për mos aplikim në asnjë organizatë ndërkombëtare para takimit të 27 qershorit në shtëpinë e Bardhë, ashtu siç ka kërkuar emisari special Richard Grenell. Për këtë vendim, kryeministri Abdulla Hoti pritet të raportojë para Komisionit për punë të jashtme, por edhe për përgatitjet para takimit të Washingtonit. Ndryshe nga pala kosovare, Serbia nuk e mbajti zotimin e dhënë para ambasadorit Grenell për të mos lëbuar kundër pavarësisë së Kosovës. Për mes këti postimi, i dërguari i posaçëm i SHBA-ve Richard Grenell, ditë më parë bërit e ditur se ka marrë angazhimin e qeverisë e Kosovës dhe të Serbisë për të ndalur fushatën e çnjohjeve dhe antarësimet në mekanizmat ndërkombëtare me qëllim që të takohen në shtëpinë e Bardhë me 27 qershor. Këtë zotim e bërit e ditur sot edhe kryeministri Abdulla Hoti, tha se janë pajtuar që deri me 27 qershor të mos dorëzojnë asnjë aplikim për antarësim në organizatat ndërkombëtare. Qëndrim i jon për të tregu gatishmëri për të ulë në proces të dialogu dhe për të heqë nga dora, çfarë do argumenti të Serbisë për të evitu procesin e dialogut. Unë jam dakordu, në emër qeverisë Kosovës, që deri më 27 qershor, aplikacionet nuk do të dërzohen për antarësim në organizata ndërkombëtare. Po ju gjithashtu e dini, më mirë se unë, që çdo antarësim në organizata ndërkombëtare është i suksesshëm vetëm atëherë kur mbështetet plotësisht nga partnerët tanë. Për këtë qëndrim të qeverisë dhe për takimin e 27 qershorit, kryeministri Hoti do të ftohet për raportim në Komisionin Parlamentar të Punëve të Jashtme. Do të thirret në Komisionin Parlamentar zoti Hoti para se me udhtu, nëse bez zyrtarisht përcaktohet që do të udhtojë në Washington. Do të flasim edhe për zotimin që e ka dhënë. Këto do të debatojmë me kryeministrin në komision edhe për dialogun dhe për vizitën që do të ndodhë në Washington, cilat janë qëndrimet, cilat janë temat që do të debatohen, çka do të debatohen, a kanë platformë bisedimeve. Ndryshe nga pala kosovare, Serbia nuk e mbajti zotimin e dhënë para ambasadorit Grenell për të mos lobuar kundër pavarësisë së Kosovës. Ministri i Punëve të Jashtme të Serbisë Ivica Dačić dje falenderoi Algjerin për qëndrim kundër pavarësisë së Kosovës. Pavarësisht nga kjo, presidenti Hashim Thaçi thotë se askush nuk mund të ndalë njohjet e Kosovës. Unë falenderoj gjitha shtetet që e ka njohur pavarësinë e Kosovës. Natyrë Serbia falenderoj do një shtet që se ka njohur pavarësinë e Kosovës. Por edhe që mund të themë është se njohja ndërkombëtare për Kosovën nuk mund të ketë ndalje. Nuk do të mund të ketë pengesa, por në asnjë rrethon ky proces nuk do të mund të ndalet prej askuj. Për para takimit në shtëpinë e Bardhë, pala kosovare ka deklaruar se synon një marrëveshje me Serbinë, e cila sjell njohje reciproke, por zyrtarët në Serbi thonë se në shtëpinë e Bardhë nuk presin gjëra spektakolare, por bisedë racionale.
Rritja rekorde e infektimeve me koronavirus po shihet me shqetësim të madh tek qytetarët. Nga 59 pacient me COVID-19 që janë të hospitalizuar në klinikën infektive, 22 janë në gjendje të rënduar me oksigjenoterapi, ndërsa 3 pacient janë në gjendje kritike. Në klinikën infektive paralajmërojnë se rritja e mëtejme e rasteve do të jetë e papërballueshme për kapacitetet ekzistuese, ndërkaq lutin qytetarët për kujdes të shtuar. Tre pacient të moshës së shtyer të infektuar me koronavirus janë në gjendje kritike shëndetësore në mjekim intensiv në klinikën infektive. Për momentin kemi 59 pacient të konfirmuar me COVID pozitiv, 19 që janë duke marrë trajtimin aktualisht. Prej tyre 22 janë në gjendje më të rënduar dhe janë me oksigjenoterapi, ndërkohë që 3 të tjerë kemi në kujdesin intensiv dhe gjendja tyre është kritike. Numri i infektimeve me koronavirus po vazhdon të rritet çdo ditë e më shumë. Mbrëmu konfirmuan 141 raste të reja, 42 vetëm në Prishtinë. Në përgjithësi, si çdo ditë tjetër, Komuna Prishtinës vazhdon që t'i kontaktoj të gjitha rastet cilat kanë dalur pozitive një ditë mbrapa. Dje kishim 41 raste të reja, 42 raste, më falni, të reja, me COVID-19 pozitiv, të cilat janë kontaktuar sot gjatë ditës nga shtabi i Komunës së Prishtinës. Të gjitha rastet janë në gjendje shëndetësore të mirë dhe janë raste kontakti të rasteve të kaluara nga ditë të tjera. Edhe në komunën e Pejës, mbrëmu konfirmuan 18 raste të reja me koronavirus. Që të gjitha këto raste janë raste kontakti, dhe tani më ka filluar puna në gjurmimin e kontakteve të tjera të këtyre për rasteve me personat e tjerë të mundshëm. Në përgjithësi, gjendja shëndetësore të infektuarve është relativisht e qetë, me disa përjashtime. Kemi dy raste kemi në klinikën infektive në QKU Këtë të Shtrirë, ku paraqitet një gjendje pak më rënduar, ndërsa pjesa tjetër është me simptoma jo të theksuara. Në klinikën infektive paralajmërojnë se mund të ketë rritje të mëtejshme të rasteve me COVID-19. Thonë se mund të tejkalohen kapacitetet e klinikës. Duke parë trendin e rritje të numrit të rasteve, ne presim që dhe në ditët në vijim të rritet kë numër i rasteve të reja të infektuara dhe fatkesisht një numër i tyre do të ke nevoj për trajtim spitalor. Po them edhe në erë, se vazhdon këtë trend, atëherë shumë shpejt kapacitetet e klinikës infektive mund të mbushen ose të tejkalohen. Ta ne jemi prafërsisht në rrëth 50% të kapacitetetve të klinikës, mirë po këto shumë shpejt mund të tejkalohen. Një gjithë që është duke nashqetsuar jashtëzakonisht neve si klinicist është fakti që persona COVID pozitiv ose rastet aktive të cilat janë në përshtëpinë për teren, si duket edhe mekanizmat kontrollues dhe mbikëqyrës të tyre nuk janë duke funksionuar sa do dhe ne ju bëjmë apel institucioneve tona që të mbikëqyren dhe të monitorojnë. Ne këtyre ditëve kemi parë në klinikën infektive që familjar të personave të smur vinë këtu në klinikë qoftë për të sjellë gjësendet e tjera ose për të vizituar dhe ata mund të jenë potencialisht pozitiv ose si rastet e kontaktit dhe ata duhet të qëndrojnë në shtëpi. Edhe në komunën e Prishtinës, edhe në komunën e Pejë, presin edhe sot rezultatet të mostrave të dyshimta për koronavirus. Po, sigurisht edhe dje kemi pasur për rreth 100 të testuar, edhe gjatë ditës sot me pak më shumë se 100, kështu që presim rezultatet e rasteve të ditës së djeshme dhe eventualisht të ditës sot me nëse eventualisht në bazë të prioriteteve të IKSHP-s kanë mundur të punohen. Numri i testimeve ditët e fundit është rritur ja në krahasim me javët e shkuara, jashtëzakonisht shumë për vetë faktin e paraqitjes së rasteve të reja pozitive dhe kontakteve të mundshme të këtyre rasteve dhe prandaj që pothuajse për ditë kemi me kapur të pasur edhe rezultate të reja për komunën e Pejës, për shkak që çdo ditë po bëhen testime. Janë 10 testime që do të bëhen edhe gjatë ditës së sotme. Sipas të dhënave të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, deri më tani ishin 1756 të infektuar me COVID-19, 968 të shëruar dhe 34 raste të vdekjeve. Pas valës së re me COVID-19, Qeveria e Kosovës merr vendim që institucionet publike dhe private të zvoglojnë stafin edhe të punojnë nga shtëpia. Ky vendim u mor me kërkesë të Ministrit të Shëndetësisë Armand Zemaj sipas rekomandimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Ndjekim deklaratën e Ministrit Zemaj. Institucionet publike dhe private në Republikën e Kosovës obligohen të organizojnë punën me stafin e tyre në distancë fizike apo nga shtëpitë e tyre online,
në funksion të kryerës e detyra dhe përgjithsive bazuar në legislacionin e fuqi, që nënkupton reduktimin e stafit. 2. Të gjitha institucionet publike dhe private në Republikën e Kosovës obligohen të shtojnë kontrollet rigoroze të bartjes së maskave në hyrje të çdo institucioni. 3. Të gjitha institucionet publike dhe private në Republikën e Kosovës obligohen të organizojnë punën me stafin e tyre në përputhje të plot me manualin për mbrojtje nga përhapja e virusit COVID-19. 4. Obligohen institucionet e qeverisë së Republikës e Kosovës dhe inspektoratet relevante të ndërmarrin veprimet e nevojshme për zbatimin e këtij vendimi. Komiteti Ekzekutiv i Konfederatës Evropiane të Futbollit UEFA në mbledhjen e sotme ka marrë vendimet definitive për garat e klubeve dhe të kombëtarëve në nivel kontinental. Data dhe detajet tjera të këtyre vendimeve i djekim në kronik. Ndeshja e shumë pritur ndërmjet Maqedonisë së Veriut e Kosovës në kuadër të play-offit për kualifikimin në kampionat evropian do të zhvillohet me 8 tetor, sipas vendimit të sotëm të Komitetit Ekzekutiv të Konfederatës Evropiane të Futbollit UEFA-s. Përveç takimit gjysmëfinal, UEFA ka vendosur edhe për datën e ndeshjeve finale në kuadrët e play-offit, të cilat do të zhvillohen me 12 nëntor, përkatësisht rreth një muaj më vonë dhe jo brenda pak ditësh siç ishte paraqitur në terminin e parë të ndeshjeve në muajin mars. Në fakt, UEFA ka vendosur që ndeshjet e play-offit të zhvillohen në këtë fazë, duke zgjeruar kësaj oranin e ndeshjeve të ligës së kombeve, që do të zhvillohen gjatë muajve shtator, tetor e nëntor, ashtu siç edhe ishte paraqitur më herët. Në kuadrët e kësaj gare, Kosova, si zdijet, është pjesë e Ligës C, përkatësisht grupit të tretë kualifikues, së bashku me Greqinë, Moldavinë e Slovenin. Kosisoj, për kombëtarën tonë do të jetë një vjeshtë shumë ngjeshur me 8 takime brenda 2 muajsh. Për ndryshe, UEFA sot ka vendosur edhe për garat në nivel klubësh, pasi të dyja garat e saj do të vazhdojnë, si Liga e Kampioneve, ashtu edhe Europa Liga. Në Ligën e Kampioneve, ndeshjet e kthimit të 1/16 së finales do të zhvillohen në qytetet ku ishin paraqitur më herët, kurse nga çerekfinalja të gjitha ndeshjet do të zhvillohen në Portugali dhe për dallim nga edicionet e kaluara, çerekfinalet e gjysmëfinalet do të zhvillohen me nga një ndeshje dhe nuk do të ketë klube nikoqire. Garat e Ligës së Kampioneve do të nisin me 7 gusht dhe do të përfundojnë me 23 gusht në Lisbon, kur do të zhvillohet ndeshja finale. Edhe në Europa League do të përdoret sistemi njëjtë. Ndeshjet e kthimit të 1/8 së finales zhvillohen siç ishte paraqitur, kurse pastaj kalohet në Gjermani ku zhvillohet turneu Final 8, që nënkupton se përballet çerekfinale e gjysmëfinale përcaktohen me nga një ndeshje dhe pa klub nikoqir. Pjesa përfundimtare e garave do të zhvillohet në 4 qytete të Gjermanisë, kurse finala zhvillohet në Köln me 21 gusht. Është zhvilluar ndeshja e kthimit të gjysmë finales së play-offit të Superligës së Kosovës në handball për meshkuj ndërmjet Trepçës dhe Prishtinës, e cila ka përfunduar me rezultat 22-33. Prishtina është kualifikuar në finale ku do të takohet me Besa Famgaz. Ndërkaq Prishtina dhe Ballkani janë finalistët të Digital Kupës së Kosovës në futboll. Ndeshjet e kthimit të gjysmëfinales të kësaj gare kanë dhënë këto rezultate: Drenica Prishtina 2-3 dhe Feronikeli Ballkani 1-1. Do të përfundojmë edicionin 21 Live News. Për më shumë informacione, klikoni në adresën tonë të internetit rtv21.tv. Mirëmbëjtje.